Sërish rriten çmimet e derivateve. Komisioni Rregullator për Energjetik vendosi që çmimet e benzinës të rriten për 7 denar, ndërsa të dizelit për 6,5 denar për litër. Benzinat Euro Super BS 95 dhe BS 98 nga mesnata do qiten për 86,5 denar për litër, për katësisht 88,5 denar. Çmimi i dizelit për 1 litër shkon në 92 denar. Edhe vaji ekstra i lehtë për anvisëri shtrenjtohet për 7 denar dhe do të shitet për 89,5 denar për litër. Komisioni Rregullator vendosi të rrisë edhe çmimet e mazutit për 4.867 denar për kilogram, kështu që tani do të shitet për 47,453 denar. Me këtë vendimi bëhet rritje e çmimeve me pakicë të derivateve të naftës, mesatarisht për 8,98% në krahasim me çmimet me pakicë të përsaktuar me vendimin e mëparshëm të 9 marsit 2026 për përsaktimin e çmimeve më të larta të derivateve të naftës dhe karburanteve për transport. Nga terreni informojnë se pompat e benzinës po shesin derivate.